Sa vite je polic? 3. 3 vite. Ku e lind këtu apo? Jo, Kosovë. Sa vjeçar ke qenë kur ke ardhur këtu? 9. 9. Si ke emrin? Adrian. Adrian. Je nga? Deçanit. Deçani. Kur ka qenë hera e fundit që ke shkuar në Deçan? Verën e kaluar. Çdo verë, a? Çdo verë. Këtë verë do shkesh prapë? Kismet i Zotit dy javë. Shumë bukur, shumë edhe dy javë. a? Sa bukur. Shoqja jam po do me ditë a je martuar. Jo, hala. Jo, akoma jo. Sa vjeçar je? 24. 24. Ka të drejtë, deri tash a ke arrestuar ndonjë shqiptar? Jo, inshallah kur. Deri tash jo. Kam qenë, ja. Okej. Më thonë ju besim me herë. Kom punë e këtej shtëpinë, s'tu me kon. S'kam qenë me pas. Të ndjen mirë. Shumë mirë. Okej, a mendon diçka të ardhmen më ardh? Po kthy në Kosovë me kontribut diçka të tillë për Nuk e di, se jam fillimin e karrierës, po i kam edhe do vite. Nuk e di. Nuk e di. Do me mendu, kam hala kohë. Deçan, Deçan për Gjegjaj. Po. Pas Deçan. Lumbard, me një pjonë. Lumbarë. Shumë bukur. Sot e si e pas ju dëm dita sot? Shumë mirë. Kur jem punë, po jam me njerëz të mi. Njerëz të mi, po. Shumë mirë që të ka dalë më të ka ra më ardhë këtu. Shumë afër, po se punoj afër këtu, Po. edhe e kam marrë shanse. Një mesazh nëse një i ri ose e re do më bo polic, ja rekomandon? A, puna nuk është për të tonë, ka rrezikim, po ka edhe është edhe puna e mirë, se është punë e shtetit, po është varet se a je aktiv, a si je aktiv, po është, është me thonë, nuk është për të tonë, Nuk është e lehtë, po nuk është e lehtë. E çka të shtyni ty më bo polic? Po e kom pas ëndër, Gjithmonë, a? je, gjithmonë. Po, bukur. Të urojmë Pa, kom sukses. Kosovë, isha kom është atje. Shikon Kosovë, ai që bëhet atje polic. Ndoshta edhe atje mundesh më shku më bo. Masi, Nuk i dihet kur dal pension këtu në shtëpi. pse jo. Okej, faleminderit shumë, respekte. Klasik, ato që kës. Se ja është po pëlqen kaçket edhe është për ty është.